Unë them që jo. Edhe ligji që u miratua para rreth 2 vitesh, i cili në fakt parashikonte që autoriteti shtetëror që votohet sot në kuvend për të hapur dosjet e kohës komunizmit, duhet ishte miratuar jo më vonë se 30 ditë nga dalja e ligjit apo jo. Dhe flasim për prillin e vitit 2015. Ky 30 ditë për ky muaj ka skaduar me kohë. E ngrem autoritetin edhe sot në shkeljet ligjit, Nuk është kjo vetëm arsyeja sepse unë nuk besoj. Megjithëse në fakt dikur e kanë votuar të ligj. Pse sot nuk besoj se dosjet prap nuk do hapen. Nuk mjafton cilësia e ligjit apo politizimi që u bë këtij autoriteti do votohet sot. Për kuptuar se 2 palë të parlament, ata që ishin edhe këta që janë sot, nuk kanë asnjë vullnet për të hapur dosjet edhe sot. E interpretuan çështjen e dosjeve si një kapital apo si një instrument për të ndëshkuar respektivisht kundërshtarin. Edhe herë ju pyes sot, a do hapen dosjet? E lexova edhe sot prap ligjin. Ligji i jep mundësi autoritetit të dosjeve të jetë selektiv, të jetë totalisht selektiv. Dhe në fakt po krijojmë një instrument selektiviteti për të hapur dosje për disa edhe për të mbyllur dosje për disa. Edhe kjo është arsyeja pse palët në parlament nuk u morën vesh se kush do jenë 5 anëtarët e propozuar që përbëjnë autoritetin e hapjes dosjeve. Edhe sigurisht më lindi pyetje sot. A ka ndonjë autoritet për tyre? Asnjë. Nuk duhet merrem personalisht me asnjë nga njerëzit që janë propozuar, edhe nga kanë ardhur ato. Po s'ka asnjë personalitet, do duhet të ishte historian. Ikonat mendimit politik në Shqipëri. Njerëz fjalët cilëve peshon. Nuk janë tillë për fat keq. Nga 2-3 prej tyre janë burokrat. Edhe ky nuk është një proces burokratik i thjesht. Nuk po ndërtojmë një bibliotek ku shkon se kush edhe hap apo merr librin e vet. Në fakt çu duhet ishte. Duhet ishte një bibliotek dosjesh ku secili shkon, shet vetën edhe shef ata që mund të kenë bërë dëm. Sepse kjo ishte vetëm mundësi, mas pothuajse 25 vitesh, kur kjo klasë politike mund të jepte një skuzë, e shprehte një keqardhje për kaq shumë viktima që në emër të dosjeve e në emër të sigurimit të shtetit janë persekutuar apo jeta e cilëve është shkatëruar, qoftë edhe nga një spionim banal. Po si u zgjodhen këta që vjen sot? Vjen keq të u them dhe unë s'dua të politizoj një gjë mbase s'ka arsye të politizohet. Po është një përzgjedhje totalisht politike. Dhe sa ka përzgjedhje politike? Ke arsye të besosh apo dyshosh, në fakt dyshosh, se dikush pra ai që i përzgjedh do të mbyllë diçka e të hapi kanale për diçka tjetër. Pse e them këtë sot? Sepse ky shtet ka një raport shumë të keq, jo vetëm për 25 vitesh, kjo nuk diskutohet, po ndoshta edhe për 100 vitesh po të doni, me dokumentat publik. Të marrë sot një dokument publik që mund të takoj, imagjino të shkoj dikush nesër të kërkoj dosjen e vet. Çfarë torture do jetë në këtë autoritet që po ndërtoni sot? Jo vetëm për shkak të politizimit të autoritetit, po për shkak të mungesës totale të traditës edhe të mirë kuptimit që ky shtet ka kur vjen puna për që ti të marrësh dokumentin që të takon. Edhe po doni po japja 2 raste se si trajtojmë në njerëzit. Kur vjen puna për të marrë dokumentin që meriton. Një prej tyre janë vetë. Dhe ja them të rast. Nga një person i votuar nga ky parlament apo nga kjo shumicë që sot do zgjedhë autoritetin publik të hapjes dosjeve. Zgjedhën të parlament para 2 vjetësh ndoshta një zonjë që quhet avokatja e shtetit. Para rreth 1 muaj, unë jam deputet i Kuvendit të Shqipërisë.
Ju drejtova kësaj zonje për të marrë një dokument për cilin isha interesuar, për shkak se në këtë parlament u hapi debat. Dhe unë isha interesuar të merre një dokument si palë. I drejtohem avokatës shtetit. Akoma nuk më ka dhënë përgjigje mua. Jam deputet i Parlamentit të Shqipërisë, ka rrezik kanë votuar për atë, po se mbaj mend. Po nuk ka rëndësi kanë votuar apo jo. Tani imagjinoni një njeri i thjeshtë, nga Tepelena, apo nga Librazhdi, apo nga Vlora, apo nga Tropoja, shkon për të marrë një dokument publik. Kush të përfill? Këta që do votoni u sot. Këta që vinë me arrogancë për të selektuar apo për të shirë dosje. Ja u thash rastin tim. Kjo avokatja e shtetit, që mbron shtetin nga mira konflikte, eventualisht, nuk më ka dhënë akoma përgjigje zyrtare për një dokument që më takon, dhe të cilin e kanë firmosur vetë. Se nuk kërkova në një sekret. Një letër që kanë firmosur vetë dikur. E posedon ajo, nuk ma jep akoma. Tës ma jep, e dini jo? Ja u them unë pra. Ja u them unë, se nuk jam relindas. Po, se çdo relindas mediokër në këtë sallë, mund të kishte marrë jo atë, po dhe sekretet në më mëdhaja. Edhe ky autoriteti që do hapi dosjet, do bëj transparencë për shqiptarët. Unë se besoj të. Sepse s'keni, s'ju ka mbetur minimumi i respektit. Për të respektuar, edhe për të mirë kuptuar, ata që janë nevojë dhe që detyrohen për shkak taksave që paguajnë, edhe moralit të një shteti edhe të kushtetutës, të marrin çaj takon. Doni rast tjetër, që më bën dyshoj se asnjë dokument shtetëror nuk ruhet, nuk konservohet dhe nuk respektohet. Mësuesja ime letërsisë, mësues arsimtare në gjimnazin e Tiranës, në vitin 92 si shumë shqiptarë tjerë ikun në emigracion, vjen para 3 muajsh në parlament, duke qarë. Çfarë ke i thash? Kam 20 vjet në emigracion, tha, kam marrë sigurimet shoqërore, pra që shteti im të provoj se deri në vitin 91 unë kam punuar për të shtet. Dhe për këtë arsye më takon pensioni që më takon. Sipas shtetit shqiptar, i cili akoma s'e ka dhënë asaj pensionin që meriton, se deri në vitin 91 mund të ketë punuar rreth 20 vjet në arsim. Nuk ekziston dhe nuk rezulton që ky njeri që sot është emigrant dhe shteti ku është emigrant i paguan pension, i paguan sot pension, shtetin në cili ka punuar 20 vjet. Edhe ka mësuar nuk e di se sa breza fëmijësh përfshi dhe veten time, nuk ja njeh punën deri në vitin 91. U interesova edhe për të rast. Dhe mora në telefon ata cilët duhet merja. I thash, a ka mundësi të jepni kësaj zonje dëshmin se ka punuar si mësuese dhe meriton të paguhet edhe të përfitoj sigurim shoqëror, pra shtesë të pensionit sipas pagës dhe meritës që ka bërë. Akoma s'e kanë gjetur. Është zhdukur. Pra kemi fshirë punën e njeriu, ndoshta 20 vjet në arsim. Po sa janë si ajo? Sa janë si ajo? E cili autoritet përgjigjet që i ka fshirë asaj punën për 20 vjet, edhe pensionin për 20 vjet? Edhe ky autoritet i votoni ju politikisht sot do bëj hapje transparente dhe të arsyeshme të dosjeve. Unë se besoj të gjë. Nuk e besoj, sepse për fat keq interesat e shterazve të Republikës Shqipërisë po në përkëmbën, edhe nuk ka dhunë më të madhe, edhe terror më të madh për një shqiptar nga çdo fshat apo çdo bashki të Shqipërisë, kur ka të bëj me i zyrë shteti, në cilën ka drejt shkoj për shkak se paguan taksa për ata që punojnë aty. Edhe kjo s'ka për ndodh as me autoritetin e, nuk dua ta paraqikoj, por fakti që e nxjerrin në mënyrë të politizuar, mjep shumë dyshime, edhe më krijon shumë dyshime se nuk ka për të funksionuar. Edhe s'dua pasaj të flasë në parlament siç flasin sot 90% e shqiptarëve. Pyesin sot 90% e shqiptarëve, pavarësisht për çfarë votojnë ata. A ka njeri që beson se kjo klasë politike ka interes të hapi dosjet? Kush do i hapi? Saliri? E kishte në dorë? Apo Deliri? Që tha sot, ju s'u takon, tha, të merrni një antar të autoritetit hapjes dosjeve. Mund të kishte drejt thoshte kështu. Mund të kishte drejt thoshte ashtu, të fliste ashtu si foli. Por jo në kushtet që këto e parashikon morali dhe ligji. Sepse kush është ai që thot, ty të takon po unë s'ta jap. Ty të takon po unë s'ta jap. Pse?
se kam 71 vota. Kjo është e pa drejt. E si është kjo e paragjykon punën e këtij komisioni. Dhe di çfarë mendoj sot 9% e shqiptarëve. Jo vetëm që ne nuk do hapim dosjet. Jo vetëm që procesi i dosjeve do jetë i hapjes dosjeve dhe totalisht selektiv, edhe i politizuar. Por edhe më shumë se kaq. Atja u them po doni. Po si mendoni ju se besojnë shqiptarët që ne kur nuk hapim dosjet e 50 viteve diktaturë, do hapim dosjet e 30 viteve xhungël kapitaliste? A beson njëri këtë? E pa nga kjo fillon morali i ndërtimit të shteti serioz. Mund të kishim hapur dosjet e diktaturës. Sigurisht pa penalizuar njëri, përveç atyre që mund të kenë bërë krime. Po kush beson që kur hapim ato, do hapim dosjet e këtyre 25 viteve me reformën drejtësi? Se nuk bën drejtësi kur e kishin mundësinë. Për ata që kishin qeverisur para nesh nga 45 deri në 91. E do bëkemi drejtësi popullore apo drejtësi të kualifikuar me reformën drejtësi për dosjet e këtyre 25 viteve. Askush se beson. Edhe kjo është një arsye që mbin se ky parlament është totalisht jo produktiv. Totalisht jo produktiv. Dhe çdo normë që kalon nuk e zbaton. Edhe prandaj kam arsye të besoj, kam thënë disa herë, që ky parlament është projektuar për të mos bërë asnjë punë, e mos ndërtuar asnjë normë, dhe për të mos marrë parasysh asnjëherë moralin publik, edhe nevojën e moralit publik, i cili kërkon padyshim drejtësi, ndëshkim dhe përcaktim normash ligjore që mund t'i japin se kujt ato që meriton dhe s'mund t'i japin kurrë qeverisë më shumë drejta se çka populli apo se çka çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë. Prandaj them sot se mund të kaloni ligj për dosjet siç e keni kaluar. Edhe mund të votoni për informimin, edhe mund të votoni autoritetin që bën të mundur hapjen e dosjeve, po do jetë totalisht i pabesueshëm. Dhe nuk beson njeri dot që po hapni një bunker dhe nuk po hapni dosjet atyre që bën bunkerin. Se kjo nuk ka kuptim. Hapin bunkerin e Enverit, po nuk hapin dosjet e Enverit. A mund ndodhi kjo? Kjo nuk mund ndodhi, pra. Hapin bunkeret që ka bërë Enveri në bulevard, edhe shtëpinë me gjethe. Pavarësisht shumë të shumtuara, se ky bunkeri që donin të prishin këta me Kaçavida dhe me Dalda është të mërshëm fakt. Këtu në mes Tiranës është katastrofë, në mes të kompleksit më të bukur që ka Shqipëria, dhe që për fare trashëgoj dhe nuk u prish akoma me gjithë vetmohimin e punës rilindase në 3 vjet apo 20 vjet për ta shkatruar e për ta bojatisur me bojra me llaç, nuk u prish për fat keq. Ke ndërtuar një bunker të tmerrshëm aty. Mund të kishat bërë atë hyrje me në mënyrë tjetër, po me një bunker. Bunkeret na kanë lodhur. Po çfarë ka, s'është arsye pse po flas. Ai po thënë duhet ta mbyll këtu. Nuk ka kuptim. Të hapim bunkeret, edhe mos hapim dosjet, mbi cilat bunkeret janë ndërtuar. Kështu e votojeni këtë, po prap po bëni një gjë për zgjedhje. E për të thënë, për ta qytur për të vënë një stik, një kalim, që kemi bërë reformë. E kush janë reformat? Reforma hapjes dosjeve, asgjë. Reforma pensioneve, e dështuar. Reforma energjetik, po, sigurisht. Paguhen më shumë i varfrit se i pasuri. Reforma në drejtësi. Absolutisht. Vetëm reformë s'mund quhet. Kush rreth reformë? Reforma hapjes dosjeve. Ka vetëm një mundësi ky vend të reformohet, të hapen dosjet juaja, edhe dosjet e të gjithëve ne. Në këtë parlament to 25 vjet e fundit. E mos merreni me 80 vjet, merreni me këto 25 vjet. Se çfarë ka ndodhur dhe si është abuzuar Shqipëria në 25 vjet, kjo është dosja kryesore që presin shqiptarët marrin vesh nga të gjithë ne. Atëherë fjalën e ka deputeti